çështje. Atje kemi kolegën Endrita Bajrami që na tregon më shumë detaje. Endrita, lidhja është për juve. Po atëherë, si që thatë edhe ju, sot ka filluar muaj i ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit, fushat kjo e cila organizohet pothuajse çdo vit e në shumë komuna të Kosovës. Njësoj edhe sot është bërë një aktivitet i kësaj natyre këtu në komunën e Gjakovës, aktivitet këtë të cilën e ka organizuar organizata Javlen të jetosh në bashkëpunim me komunën e Gjakovës, që kjo i fundit ju ka ndihmuar me disa bluza të cilat do të shiten dhe parat e mbledhura nga shitja atyre do të dhurohen grave të prekura nga kjo sëmundje. Aktualisht këtu janë duke u mbajtur pjesa e fjalimeve, ku më pas fjalimeve do të bëhet edhe një marsh, i cili do të fillojë këtu nga shtëpia e kulturës në Gjakov e do të vazhdojë disa metra drejt qendrës së qytetit. Këtu pjesë është duke marrë edhe kryetari i kësaj komune, i cili i ofroi mbështetje këtyre grave duke thënë se ato janë më të forta se sa që mendojnë edhe vetë. Aktualisht këto janë ato të cilat mund të sjellim sa i përket kësaj lidhje direkte, ndonse me kronik më të detajuar do të vim në edicionin qendror të lajmeve. Mirë, Drita, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë pikërisht